Po nëse dikush e bën këtë gjë dhe merret me parat e pista, më ndihmon mua që merrem me parat e pastra? Jo, përkundrazi, ka sjell këtë çbalancim dhe këtë çeku i libër në kursin e këmbimit. Kursi i këmbimit është një parametër shumë i rëndësishëm për të ruajtur shëndetin e ekonomisë dhe për të vizionuar pasojat afatgjata. Ky ndryshim i kursit të këmbimit në këto nivele që na duket sikurse ne me këtë justifikohemi. Shi, nuk ka rënë vetëm euro, ka rënë dhe monedat e tjera, vetëm në Shqipëri, sepse në euron kemi monedën bazë me të cilën ju referohemi dhe këmbimeve të tjera. Prandaj duket kështu. Prandaj në këto kushte duke vazhduar atë të euros. Nuk është se intereson. Jo, rënia e euros ka bërë grot të madh në prodhim në vendin tonë. Vjen, po nuk është se intereson. Kjo vjen nga lënia lirë e këtij e kësaj lëvizje të monedës, duke qenë vend ka ligje pa rregulla. Zara, se këtë duhet kuptoj. Nëse është kaq e kuptueshme, ju të dyja që jeni në këtë profil, thoni që janë nga paratë pista. Atëherë, pse nuk ndërhyet? Ato pyet qeverinë. Se po ta vendosja unë do i kisha. Kjo është i pyetje që ndaj me ju, pastaj qeveria mund ta dëgjojë nëse do. Po, qeveria po do mund të dëgjoj shumë dhe mund të mbledhi ka edhe në krahun e vet specialist sa të doj, ekonomist të gjitha llojeve financiar për të konsultuar për hapat qoftë me bankën qendrore si politikë bërje e ekonomisë, politikë bërësjen e ekonomisë monetare, qoftë me pjesën tjetër të cilët merren me politikat fiskale për t'i koordinuar ato. Kjo nuk ka ndodhur. Vazhdohet dhe i qëndrohet me argumenta të pabesueshëm dhe pa justifikueshëm faktit që kështu duhet jetë. Fakti që kursi i këmbimit në këto momente është i maskuar ose situata duket e maskuar nga ardhje e turistëve së vërtet shef si askund. Për emitancat, thash edhe në bisedën informale, nuk u shtuan shqiptarët që të sjellin para më shumë, as nuk u 10 fishuan të ardhurat e tyre atje ku janë, dhe atje ata përballen me vështirësitë e veta. Por, vazhdon është një element që tregon varfërinë dhe tregon se sa e dobët, sa e brisht është ekonomia shqiptare. Një ekonomi e shëndetshme nuk mbahet nga remitancat në asnjë vend botës. Remitancat janë vendet e varfra për një periudhë të shkurtër derisa merr veten ekonomia. Tash prandaj është një rrymë që mbështet teorinë e pse të mos kalojmë në euro kur gjysma e transaksioneve dhe më shumë se gjysma në Shqipëri, kompanitë e mëdha apo blerja e real estate siç thatë ju po bëhet në euro. Është një variant që duhet konsideruar, pse jo, sepse duke qënë se ne, njëherë, shqiptarët besojnë ke euro më shumë se ke leku. Pra, është edhe përqasja psikologjike dhe sjellja e shqiptarëve në këtë drejtim. Dy, shumë transakcione bëhen në euro. Tre, në qovë se do të kishim euron si moned, këto faktor që ne përmëndim tani, nuk do të ndikonin. Euro në kurs këmbimit do të ndikojë nga të njëjtët faktorë që ndikohet në ekonomitë të tjera, sepse do të jetë Banka Qendrore Evropiane, pastaj që bën që hedh vallën, që drejton vallën, nuk është më Shqipëria. Qeverisë shqiptare kjo i intereson, pra të mos jetë në euro, moneda pra të jetë në lek, sepse në këtë mënyrë ka mundësi të lëshoj bono thesari, të marri borxhe, të rrisi borxhe dhe të mbylli vrimat e ekonomisë me borxhe. Gjë që nuk do e bënte dot, po t'ishte në euro. E komanduar. Pra në një farë mënyrë humb një lloj kontrolli ndaj Bankës Qendrore pra dhe ndaj borxhit në rritje. Jo, realizohet, do studim, bie dakord me kolegen sepse ka pasoja plus dhe minus që duhen konsideruar mirë.